Përshëndetje shikues të DTV-s, jemi në emisionin Katon dhe jemi këtu në Sterovc, komuna e Podievës, e cila do t'i marrim disa pamje të bukura nga fshati Sterovc. Përshëndetje zotë Shëmse. Përshëndetje për ty. E mirë se keni ardhur në katunin tëm, pra... Mirë se ju kena gjetë. Unë për momentin i kam 10 lëp, këto ku jemi, që janë duke kolos, pra, në këto livale. Pashtu, i kam edhe 3 vjeta ty në të shvija, cëllat janë 7. Apo keni vështërsi për kolosat, si vjetë është gjelbrimi ma i mirë dhe po kolosa ma shumë? Vështërsi për momentin nuk kena, se ti peshe që tashti ma pak po mojnë bakti, po na këtu ku jim, në këtë lagjën të unë i kultivoj këtu, shkaku që mos me hupë një tradite ju një shumë vjeqore që e kemi rujtë gjithë ma herët. Ky fshat dikun fshat e Sërëft, është një pjesë me komunë Prishtinës, edhe një pjesë me komunë Podievës. Ju a jeni me komunë Podievës, a? Na jemi me komunë Podievës, po është edhe një pjesë ma nena, ku kufizën Prishtinën dhe Podievën që ndonë, dikun duhet me i pos një 100 e diçka banur. Po, sa shpi janë këto? Po, në qitë pjesën të në qëtu janë dikun 20 shpi, edhe në atë pjesën në tonë, dhe ma unë edhe në tonë janë, veç dikun që të kufizohet, dikun me 100 banur. A e keni vështërsi kështu për qarkullim, a e keni, sa e keni pos letësimin për para, për shumë, qëfar vështërsi keni pos për para, para kuës, për shumë, babës tënë, pasarësit e tu që jënë konë, e tash që është jeta? Po, shëqeni, tash të jeta është shumë ma e kalajshme se për para. Për para dhe ma unë du me shkuën fshatin Ljopqë, në shkuën për këtë ujtë. Ne kemi edhe Tërnove, ku po të shihet pak kjo pjesë këtu, po... Shkollimin ju e keni kry, do me thonë, po, në shkollën e Ljubçit. Shkollën e Ljubçit e kena kry gjenerata jem, do me thonë është, që... Me shka keni otu? Kom. Kom kena otu për i të ujtë, do me thonë dhe këtë e nëjë Ljubçit. Kilometra e ka për i të ujtë? Dhe... Do të me i pas një 9 kilometra. 9 kilometra keni otu? 9 kilometra. Tanë një pjesë mas gjeneratës time, dhe mam, është qëllë edhe një fshatë është të nëshdall. A konë së të rëzëm të shkollë? Apo? Jo, jo. Nuk konë së rëzëm. Këtu në zonë sot është thmija atu e këtu, që shë bojnë shkollimin, apo ullëtojnë edhe këta? Thmija që një 3 vite folë angazhimit tim, dhe më thonë, edhe folë Komunës Prishtinës, ku përshëndes nga zemra, Komunë Prishtinës, që më ka bo rrugdolje, dhe më thonë e kanë liru një këmbi, vjen e i merë këtu këmbi edhe i këtë. Transportin... I bën transportin po, komuna? Transportin e bë komuna që 3 vjetë e bën. Transportin komuna... Dhe më thonë se... nuk pas kanë vështërsi për shumë për qarkullim? Jo, që tashtë nuk ka vështërsi, se në tregua që na jem komune Podievës, por mësimin e vijojmë në komunë Prishtinës. Në cëllën shkullë? Në shatën të nëshdallë. Të nëshdallë? Po. Shatën të nëshdëllë. E kështu që mirë është nësën marë në kam buqët rrugdolje, nuk është keqë. Ti përpara me qëka je mirë, apo une, a kene punu tuk, a kene tuk këtu, sa po, kene, sa hektar kene tuk, sa qështë apo nani, a kene mjetët, apo... Une i kam mjetët, i kam fol edhe angazhimit bobës të më tasën vlahisë, dhe më thonë një pjesë, edhe një pjesë e kam timen që e kom ble vetë, i punoj 15 hektarë tukë, që tashti. Dhe më thonë... A janë t'juve të 15 hektarë, apo i merë një kështu me qërova, apo... Jo, nuk janë krejtë mijat, doj martë me gjallarve, që për shambull këtë gjunë që është tu, është i një migje. E keni të mjallë të kejtë grunë, apo... Kemë grunë, kalamojës, tërshonë, telinë, borit, butë, qështë.
Edhe tani, tjetërën pjesë, mirë në edhe me muzikë, dhe më onë... Me muzikë do të nga të rëgësh ma vunë, edhe do të shkujmë pak do të morë... Gjese... I bjenë qytelis apo sharkis? Sharkis, qytelis, jo. Edhe do të nga këndësh pak të qka ditë? Gjësëse, përpërim. Po njerë po flasimi na për kuhnët e përparme, që shukon jeta këtu, që sa vjetë jeni këtu në këtë fshotin? Këtu jemi pej këti, naj, kërë i kanë pej të plice, dhe më amien të ordo nga muhajgjerë, kërë i kanë të buë shqiptar pej nishit, edhe i kanë pru në këtë pjesë, na jemi këtu një pjesë është Nalt, Vllahe, një pjesë është Mitrovic, një pjesë në Logjët Prishtinës, një pjesë është në Lipjan, e kështu. Do më thonë këtë familjar të ku kanë të shpërngullët në përgjim? Krejt janë shpërngullët, po që tu ku jemi na në shotën së rëftë, jemi na 40 familjarë, në Vllazni që jam. Do më thonë ata i keni kushere që jam... Vllazni, veç Vllazni në mi i pej përmeni, edhe veç i diku dhëtë me konë 80 familjarë që jemi Vllahe me Migjellorë, me dy Migjellorë që i kom këtu, edhe me dy Vllazërit, që me tre vlogjët e mi, dhe mund që jim këto. Kusho konë plok i katunit këto në fshatin e ju? Po plok i katunit të konë babgjyshe jem, Haji Islam Vllahi ju. Tash muaj është ndirë, edhe boba jem Azan Vllahi ve dhe është ndirë. Tash e kem ne luftetar të tri luftave që kanë dhëdhë në kumbi shqiptar, pra është lovë jem zhëzësir Vllahi ju. Tash është kë... Po, tash... Kretor i fshatit, po, da? Po, po. Tash është të jakën alion boba e vllajve. Pësa dënimin. Tash mirë. E so, tash të regëm pak diçka për vitin 99 gjatë luftës. So, po në vështirë këtu jetan gjatë luftës këtu, a keni pos presion prej armikët, apo... Përparim na presion për armikët këna pos për vite para 17-at, se e këna pos një migjë, ajo kun Sabil Lahia, edhe ajo është dëshmur i kumbit, dhe mon edhe këna pos presion shumë madhë para lufte. Kur o kryo që nisë lufta për krejt, atëhere jena konë barabart me krejt, e këna di që jenë barabart me krejt edhe, dikun jena konë 20 e 6 ushtorë me një komandant familjarë. E, a ka posë dëvromë këto gjatë luftës? Jo, dëvromë nuk ka posë, një i plagost është, që është i plagost, dhe më onë i vromë me dhunë, se jo i vromë kështu, po me dhunë veç migja jam, më konë 95-ën. Ti a kemë morë pjesë në luftë? Po, po, po ku morë pjesë. Në cilin pjesë në konë cilin zonë? Jena konë në zonën, dhe mund kjo është zonë e Lopit. Unë jem konë e kështilën 26, e kumë posë komandant Shaib Hazirin, një ku. Tani, mas komandantët Shaib Haziri, o kumë vlojem, indirë mo Aliv Lahiu, komandant. Tani, mas këtina, o konë edhe Ali Sejdiu, edhe ato këna posë të thesë, ta mo dëtë jenë ndirë tash, dhe mund që jenë ndekë. Nuk e ndek në luft, po e ndek mas lufte, edhe kështu. Në më thonë, këtu e më fshotin e juve, nuk ju kam bo presion, a ka posë shpia të kalta, apo... Shpia kalta, ku po du këta ja të okune e kalt, presion ka posë, po... A keni lëshu fshotin ju, apo keni... Shumë pak e kena lëshu fshotin, no. Se strategia këti fshotin është që së mënyrë, të beshe edhe vetë qësh është, dhe më honë këtu, okupatori, ka kalu e vesh në pjesën e sepërme. Po, në qitëfar lugin edhe qitëfar pjesët që ka përshë është, dhe mund qitëfar lugin e këtu nuk, ja ka, nuk e ka prejkë, se o konë probleme që kur ka sëllmue, ka sëllmue edhe pej asaj pjesës naltë, që i thujem na pjesës të nëshdullet, edhe pej pjesës e majocit ka sëllmu këtu, edhe një pjesë pej pjesës e tërnovës, dhe mund, Qështë e qënë një qëtë venin qëto që jem na tash? Qështë e qënë si pjesë këto apo? Na këtë pjesë këto e qëjmë fshatët sërëft. Pej që ka ma poshtë pak që jenë lëpt, e nalt vjen fshatët sërëft, këto dhe këte i najtë që kopët me Rimonisht. Me fshatën Rimonisht, dhe mon Rimonisht është me komunë Prishtinës. E njiva pak ma herët një
Pi thëshe që të te guri e qysh? Po, është një... Këtu ma nalt është një pjesë quhet, është një morriz i vjetër. Morriz. Morrizi. Edhe na, kur t'kina diçka, për shambull, që jena ka shkujna bej shpije, për shambull, me mjeta, me baktia, me... Ku je vëlla jem të morrizi. Se kërpore që i fa... I ka met prej... I ka met morriz, aje është morriz... Prej kuhës... Kuhës shumë vjetër. Unë se moj meni se jetë, për se man menas... Familja dhe ma unë... Shumë është i vjetër, qaj jo... Ismail, a e lodh, a e mirë? Mirë, mirë. Qësh po kalon këto? Mirë, mirë po kalojmë. Ka pak po punojmë. Po, këto të punu një orë, këto, qa kitë mjeltë këto? Pasol. Pasol. A kitë mjeltë të dishka tjetër, apo pishohëm edhe do kompira? Kodë do kompira, kodë do miser, kodë do kumu, e qashtë. A po moni me dollë rrëf punës këto po, ka, fshatë? Ka pak po, ka pak po, kadar kadar qështu, po kryet puna. Qështu kon kuha për pora, keni pos vështërsi për pun pa, këto torave, këto... Për pora o kon ma shtirë o kon. Pash e keni ma lecim. Pash është ma lecim. Këto tekniken e këto, e keni traktorin e këto për përgaditjen e orës. Po, kemi, gjitha kemi. So keni tuk këto që punoni? E punoni krejt tukën apo... E punojmë një 5 hektar. 5 hektar? Po, tjetërit borë ishtë. A keni këtu lëpe kësi? Jo, nuk moni, jo, s'kemë njëherë kur gjë. A po t'nimojnë këtu fëmija për me punua, jo në për puna, apo po punojnë ka pak? Tu, kësa? Jo, punojnë ata dhe... Ti ma shumë po mirë është me bujtësi? Une, kur kanë kohë vinë, e më nëmojnë, kur s'kanë kohë, ata punojnë. Ti ma shumë punë të shpisë, bosh që e këtu... Une penzionerë. Bosh që kështu, a pregadit e shpija, po? Ka pak, ka pak në bërë që ati sa so për vetin. Sa so për familje, këtu? Ka pak. A një mirë shumë. Sa i keni shpijat larkë prej këtu që përnën këtu? Prej që tu e një 100 metrë. I pas një afër shpijës, këtu? Pa, afër, qëtu. A ki, sa so familjar jeni në shpi, sa so antarë të shpijës i ki? A jënë kejtë këtu në fshat, apo jënë... Jo, në qytetë. Në qytet i ndolla? Her atje, ku po mujnë që ashtë. Këto vinë vikendeve, këto kur po kanë pushime prej punë? Kur kanë pushime, vinë, kur s'kanë në vinë. A ma shumë punë atje? Po. Ti gjithë kohën rrinë këtu në fshatë, apo shkojnë edhe në qytet atje? Shkojnë edhe në qytet, shkojnë edhe këtu në fshatë. Okej, okay, falimderit shumë prej ti, e? Falimderit. Jena këtu në familjen e Vllahive dhe jena me bashkëshortën e Shemsi Vllahiut, Shukrije Vllahiu, e cila po na përgatit një fli dhe po shkon shumë mirë puna e flis. Zënja Shukri, do të na tregosh diçka se a është vështirë puna e flis apo qysh e keni traditë, ju e keni traditë që shumë vjet këtë punën e flis apo jo ty dhe mu mduket shumë letë për veti. Unë e zahere kumë bo këto e provuj shumë, edhe të nëna e me kumë qitë shumë, edhe këto pesi martu këto i përdyrum shumë e qesë, mu shumë e letë mduket kje punë. I punujm shpesh për musafer, për familjor tafërm, për shësni, për këndkim, nevuj, na shumë shpesh i pregaldisun flijatë. A mirëni ju me diçka, përshama, punoni bashkë, punoni këtu gjatë shpisë, përshama, laj, keni veç punë të shpisë? Kemi edhe punë të shpisë, edhe punë të bashkë, s'pu, i punujmë, të nga ka pak. A po keni vështërsi, apo qështë e keni punën këtu, sa po është e vështirë jetan këtu në këtë katunin? Ty be, ma herë të kom pak ma vështirë, tashti rrugën e kanë shtru, ta është pak ma... Ma letë se? Ma letë për tëna, është ma letë për neive. A ju vizitujnë familjartë?
Shpesh apo? Po shumë, sidomos familjarët e shimit shumë na vizitojnë, shpesh çdo javë, çdo 3-4 ditë. Ju a dini kështu nëpër familjarët? Edhe na dolëm, ku të kemi nevojë, ku të na thrasim. Shumicën e kohës ju e kalonin këtu në katon? Po. Po, na mirëm që të në katon me që të punë të una, që shqipat edhe vetë, me ljap, me bilmet, pulla, zaj, që sa që të... Që më shtin e këtu, a keni vështirë për shama, a shetni, apo veç e përdojni veç për qa, familjarë? Jo, edhe qa të kërkuj në shesëm, a që më shta moza, dja, tëna. Me borshqe diqka, apo nante, a pregadit borshqen, apo keni mjell diqka po, në borshqe? Ma heret mellë shumë e tashti që tu i kemi mirë, po s'do kepe dhe do kumpira. I kemi të shpia, e shemi ku punën të puna, i ko atjet mjëllë në krejt. Po i ka mjëllë për familjar? Për familjar, ku punën që atë që në kënë edhe punën edhe... Me shfridzua dhe punën e... I ka mjëllë të në. Bashkë. Të qëta. Tash po na tregon edhe pak për fshatin këtu se me kënë kufizuhet ky fshati Sterovc. Dhe fshati jon, fshati Sterovc kufizuhet me një pjesë të Rimonishtes. Komunë e Prishtinës. Aja pjesë është Rimonisht. Kjo pjesë këtu është Rimonisht, një pjesë e Sojna. Edhe kufizuhet një pjesë me pjesën e Tërnovës, është një pjesë. Është një... kufiri këtu nga apo jo kufiri, sofi? Jo kufiri, është shumë larg. Atje ku po duket atje më larg është Sharboni, tani vjen Koliçi. Ka kjo pjesë ka është dyz, atje nalt, atë shpijat. Po. Poshtë dyzit ka është Halabak. Tani vjen Tërnov. Tani vjen po duket burgu i sigurisë të lartë që është i cilëçin gjendet në dyz. Po atje që po vjen. Edhe vjen një pjesë e Ballapujës. E rrug, gërduset një pjesë, edhe del dhe këti nëjë që i thujmë na Luga. Luga. Po, një faramish Luga ishko bashku njërë në Drenicë, edhe në Drenicë është një vend Zabel thirët. Po. Edhe për vetë këra mishë ato, thëtë, i kohë i tje thëtë Zabelit. Po, ta në ndërkua i bloku, këthejet e për vetë to, thëtë, po të i kohë i tje thëtë i Lugës. Thëtë qërë për ku po bën hajgore me muë. Kur quet është kënaj për shpia, thëtë, jo, thëtë, Lug thirët, është një pjesë e Lugës tani den Lozhan, pra ku vezuhet me qitë pjesë. Do më thonë një kohë si në mes të fshatë, no? Na jemë si në mes të përpora thejshin, as me shejër, as me barilivë. Pse i kam e që kjo ku, që kjo fjollë, as me shejër, as me barilivë? Pse një pjesë është një logje trud thirët, po, trud. Jënë që për me folë bajromen me në gjestë, edhe kër jënë që me folë bajromen pak jënë vënë muë. Edhe tash mja mojtë për barilivë, morë me barilivë, jënë tu që po vanuën, po me shku në Prishtinë nuk kanë mujtë, se edhe atje vanuën edhe ka punë një i ty në ka onë që kjo, as me shejër, as me barilivë, edhe për qatë shkak... Jënë metë pa e folë bajromën? Jënë metë pa e folë bajromën, për qatë shkak i ka metë as me shejër, as me barilivë. Tash te përmenëm edhe na në këtë pjesën të unë, po dhe më honë kënina që të fjollë. Nuk e askun, po përshkon e qëtësi. Ende me ma shpesa që ti do të këthes, jetë me sile gjumë të urin. Dite po kalojnë, ti nuk e askun, po përshkon e qëtësi. Ende me ma shpesa që ti do të këthes, jetë me sile gjumë të urin. Pranvera kare lullet kanë qelë,
pas kanë qelë për bukuri. O zemre si me i lashu ke soli, qa të bojim jeri pa ty. Pran vera kanë lullet kanë qelë, pas kanë qelë për bukuri. O zemre si me i lashu ke soli, qa të bojim jeri pa ty. Pasna lidhe që te vuj këtë bot, deri kur unë kështu te përret. Ato zemra ime dhe te vuj gjithmon, deri sa te nryshë që te të vdes. Ato pasna lidhe që te vuj këtë bot, deri kur unë kështu te përret. Ato zemra ime dhe te vuj gjithmon, deri sa te nryshë që te të vdes. Deri sa të nërishke të të vdes. O goja të lumët, e falënderit shumë. E dasht do të na full, do të na full Shemsiu për veglat e tina, se e ka tradit prej kurshit i bjen qytelisti, edhe puna qytelis ka pak pun begi shumë, a? Puna shtelis është se shtelia i ka vetëm 2 tela. Sharkia i ka 5 tela, po ka edhe me 6 e në varët qysh e akurdan. Po, kje sharki është ma shumë bas sharki. Dëmon, e puna e shtelis është një vegel që është e kumbit. Me tingoj matë hullë. Po, matë hullë dhe i ka vetëm 2 tela. Është një vegel e kumbit shqiptarë. Dhe më honë tradit e kumbit shqiptar. Prej këna ke morë traditën të mero që të lisë? Unë e traditën e kam pej mi gjallarve, pej dy mi gjallarve. A kanë knu mi gjallarët për para me qitelia? Jo, nuk kanë knu, veç i ju kanë ditë me lujtë me tu. Dhe më honë edhe... Shtë të shkas kanë morë pjesë në për... Jo, nuk kanë morë pjesë, nuk jënë kona shtë të adin dalën, po është problemi që une... e ku morë traditën pe Sabit Lahis, pe mi gjestem, edhe pe Jakub Lahis, pe dëmë gjëllarëve të mi. Qëfar tinguj ka qyftelia dhe qëfar tinguj ka sharkia? Tinguj të regova, kjo sharkia ma bas, dhe më thonë. Ma, ka... E dënë tinguj ma bas, ma bas për edhe del ma interesant, kër të bohën qyftelia dhe sharkia bashk, po, del melodia ma e mira. Shumë e vërtit. Del melodia ma e mirë, qyftelia është qyftelia me zomat hullë, dëmon edhe ta shte për tinguj dëmon janë nuhtat. Që so vjet i bjen ti qyftelisa? Unë i bje pej vitit 94 shtelis. Pej vitit 94? 94. Shtelis një kur... Për herë të por, kër i kiro qytelis, atë ka orde interesanta, qysh e kin di vetën, përra, kër i mësu miro qytelis? Kër i mësu për pare miro qytelis, e kum një vetën maj ljumë të rinë but. Se i më angazhu shumë për mu mësu në këtë profesion, edhe atëherë e dëmonë jëmë ko njëri, edhe shumë jëmë gëzue. Ndikosh prej familjes tonë, fëmija këtu, a i bjen ndikosh, apo a i mësu miro? A kanë morë traditën e bobës e të babgjyshit e këty në... Ma mërmene që i djoli vugël, por dhe me thonorë për vlahiv, ka me morë. Ma mërmene. I bjen a i nëjherë këtu, apo për qef, a din të... I hala mirë miro. A ja kam su tingojt? Ju, hala, nuk është mirë të miro. Nuk din hala me ro mirë, po është problemi që me këndu këndën shumë bukur. A mujna me thirë me na i kënduaj një kongë, diçka ti miro pak një qyftelis, me shti pak me këndu, mujna. Edhe djolin tënë, jena edhe me Orbrin, këtu, i cëri dhe të nga këndën një kongë. Cëllën kongë dhe të nga këndësh? Kur i dhe në qëtë. Kur i dhe në qëtë ju me. A pja krismi, a? Po. Kur i dhe në qëtë ju me he. Una në turin rinë Rinë për shëgujeni se sa flori Kosova krenare Në gjaksin të shkondi U dole pitim tëre U dhe ndirë gjithë kondit Po të knaj kondit
jek mallin. Vësove atëm ja qori e të pusë shkëm bollin. O ty po e të gëj kanen. Kosove vëtëm janë shorit, e të pusë shambalin, e të pusë shambalin, o e. Por tu nësë të trembën hisë, pa të në qëvet ma. Kosova krenare, gjaksin dhe shkambi, o dole pitim tare, u dhe ndirë gjithë kopin. Patat në i kante, e povi i këmallin, kosove atën jashori, e ka putë shkabalin. O ty po e të në i kante, Shorit e të pusë shabalin, e të pusë shabalin, o e. Në ardhëm edhe kofet për falim. Falimderit edhe prej familjes t'ju. Me ndërë qëfës, falimderit që edhe prej ju. Orë shumë për t'mirë, ju vizitohë shumë për t'mirë. Amen, amen, inshallah, në gjithmonë, dhe mojnë. Këto jemi në përfundim të emisionit në Katon dhe jemi këto në familjen Vllahiu, për e përshëndesim na përzemërsisht familjen Vllahiu që na keni bo këtë respekt dhe këtë nërë, që na keni prit shumë mirë dhe shihemi në emisionin e radhës. Falënderit shumë.